Mirëmbrëma miq të Adrianet dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni të përjafshëm sportiv këtu në televizionin Adrianet. Në qendër të këtij emisioni do të jetë ndeshja Shqipëri-Izrael e vlefshme për eliminatorët e kampionatit botëror Rusi 2018. Tanët humbën 0-3, humbën në mënyrë të papritur dhe kjo humbje ka lënë një shije shumë të hidhur në opinionin sportiv shqiptar. Aq sa për humbjen, por edhe për mënyrën se si erdhi kjo humbje. Por sa do të ndikoj kjo humbje në objektivat e skuadrës sonë në grup? A pati pesh realisht gjykimi në rezultatin e kësaj ndeshje? Pikërisht për këto argumenta do të flasim në emisionin e sotëm. Unë pa unë burko prezentoj tëftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Ervin Bako, gazetar i njohur dhe një për emrave më të shquar të gazetarisë shqiptare, i cili në nderon sot me praninë e tij dhe pasi vjen nga Tirana. Mirëmbrëma Ervin. Mbrova, dhe mirëseret në studio. Faleminderit për ftesën, ndjehem shumë i nderuar në të televizion, sepse jam dhe dursak me origjinë. Faleminderit Ervin, kënaqësia është e jona për të vjuar prezantimin me dy prej emrave më të njohur të futbollit dursak ndër vite. Janë dy emra mjaft të dashur për publikun dursak. Vladimir Ajazi, mirëmbrëma Vladi. Mirëmbrëma, kënaqësi që vi në emisionin tuaj. Faleminderit, kënaqësia është e jona. Dhe Niko Jani, mirëmbrëma Niko. Faleminderit që jeni sonte në studio. Mirëmbrëma. Ervin, po e filloj me ju bisedën, përpara se të hym më në detaje për atë bisedës së sotme, një opinion i përgjithshëm, si e pat ju këtë ndeshje? Kam 25 vjet në profesion dhe kjo ndeshje ishte ndeshje e çuditshme nga të gjitha rrethana. Spari nuk kam parë kurr dhe besoj që nuk do të shikoj më kurr. Derisa ndoshta kur të vi Izraeli prap, masa të tilla sigurie. Unë jam dakord që kur vendi që të vizeton, të sinjalizon për diçka, ti si pritës duhet marrë gjithë masat e duhura për mbarvajtjen e ndeshjes, por të shkosh në ekstrem të masave ekstreme, kjo nuk është normale sepse penalizon tifozët e tu. Domthon kishte shumë anomali kjo ndeshje. Kulmoi me moslënien e tifozave të Shkupit të hynë në Shqipëri. Zhvercerat nuk hynë. Kjo është e pafalshme. Plisat e bojkotuan pastaj e pa ndeshjen në lokalet e Elbasanit. Mos shikosh asnjë flamur, asnjë balderol të flamurit shqiptar në stadium. Unë zakonisht shkoj shumë shpejt në stadium, kështu e kam zakon, dhe për ndeshjet, dhe për çdo lloj ndeshje. Dhe atë ditë shkova shpejt dhe natyrisht mu bën një kontroll i mësishëm, fillimisht filluan nga xhaketa dhe nuk donin të mlinin me stilolapsin. I thash unë, po unë jam gazetar, thashë, e kupton? Dhe jo, tha, është rregull. U detyrova, thrita një drejtor të madh policisë, nuk ka rëndësi fare emri. Erdhi ai, tha, jo, do ta leni, tha, se është gazetar, Mr. Laps. Pastaj vazhduan kontrollin, tha, po jo, po karikusin, tha. I thash un, po telefoni, sot telefonat Android janë mjet e pune, i thash. Kështu që i thash, u detyrova, mora një drejtor tjetër policie që më futi brenda, pra është një, dhe imagjino çka kanë hequr të tjerët. Më vjen keq për tifozët. Në fund fundit, në qofse ne tifozët penalizohen, atëherë që kuptim ka futbolin, në qofse nuk e shion? A ditë në Elbasan nuk ishte këngë, nuk ishte gëzim, ishte si një atmosferë lufte. Nuk e kuptoj pse ne duhet të nënshtrohemi kështu. Shëmulli më i bukur, unë isha në Francë, Franca e dim nga vinte, kampionati Europian ishte një provë për Francën, gjithçka shkoj mos miri. Sidomos ndeshja Shqipëri-Francë, e cila ishte një test dhe ishte ndeshje e rrezikshmërisë së lartë, sepse 3 ditë përpara ndodhen ato që ndodhen me Rusia me Anglinë. Dhe gjithçka kontrollohet si njeri, domethënë, pra nuk preket gjithçka në normalitet. Absolutisht, por nuk mbi të gjitha nuk preket shpirti i tifozit për atë çka ka ardhur. Dhe pastaj ajo ndeshje ne do të flasim pas për detajet e ndeshjes dhe pastaj ajo ndeshje përfundoi në mënyrë të çuditshme me ato që pam në fushën e lojës, me veprimet e lojtarëve tanë, por kjo ishte pak a shumë atmosfera e ndeshjes. Dhe skandalozja fare, mbaroi ndeshja,
në tribunën e shtypit gazetarët kanë qëndruar 20 minuta të bllokuar, nuk dilnin dot. Është dashur pastaj ndërhyrja e sekretarit përgjithshëm të FSHF-s Ilir Shulku që të ta zhbokonte situatën, t'i merrte gazetarët dhe t'i sillte te zona miq. Pse? Kam shumë pyetje pse për policinë e shtetit? Pse ky terror mbi tifozët? Pse nuk u lan zhvercera të hyjnë në kufi të vinin si gjithmonë që janë shpirti i kombëtarës bashkë me plisat? Pse nuk u lan flamujt? Pse u terrorizuan gazetarë? Pra, ishte një ndeshje e çuditshme, një klimë e çuditshme që t'jep dhe përshtypjen që po bëhet një ndeshje në një vend në vend lufte, në kohë lufte, në kohë që jemi në vitin 2016 dhe i kemi pritur, nuk kemi dorzuar asnjë hebre, atëherë kur gjithë i dorzonin, dhe sot, dakord, kishte sinjalizim, u kapën ato që u kapën Shkodër, u zhvendos ndeshja, jam shumë dakord, deri këtu jam dakord, po nga ana tjetër, merr masa normale dhe mos panelizo tifozët dhe spektaklin. Ervin, kjo gjithë kjo mënyrë e të marrit masa, do të thosha, për të kaluar në ekstrem, si që shpjeguat dhe ju, mos ndoshta edhe e zhvendosi pak vëmendjen nga aspekti sportiv i kësaj ndeshje, pasi ju e keni ndjekur edhe për para ndeshjes, i keni ndjekur seancët apo deklaratet e gjithë stafit kombëtares, dhe u duk sikur më tepër edhe opinioni sportiv, edhe media, po merë i manën e sigurisë të kësaj ndeshje, si erdi Izraeli, me sa autobuz, se sa lidur me aspektin sportiv. A u zhvendos realisht vëmendja, u la aspektin sportiv? Këtë nuk di ta them me siguri, di të them vetëm këtë, që absolutisht që ndeshja u zhvendos, do më thënë, ndeshja doli që... Dolin plan dytë. Dolin plan dytë, dhe të gjithë tani, do më thënë, inshallah nuk ndodha asgjë, sepse ne e pam, aty mungonin rreth 4.000-5.000 tifozët, ndeshja, stadiumi ishte bosh, dhe shiu nuk na ndimoj dhe vazhdojnë bjeri shi kur luan kombëtarja, por nuk di të them nëse kjo ndikoj ke lojtarët, sepse lojtarët, edhe lojtarët shqiptarë, dhe këtë nuk e kuptoj, dakord për tifozët, po për gazetarët, ne e pam atë ditë bashkë, që gazetarët nuk lejohet të flasin me lojtarët e kombëtarës, është pak e egzageruar nga ana e stafit të kombëtarës. Nga gjitha bisedat që kam pas dhe zyrtare dhe jo zyrtare me lojtarët e kombëtarës, ata nuk e ndjenin këtë presion. Pra nuk duhet të justifikohen sot. Sepse po të ishte problem të thonin, ne tashi mund të themi dhe mund të aludojmë që jo po ka ndikuar. Dakor, po të thonin. Gjatë gjitha tyre ditëve, ata dhe një gjonë, ne e profesionistë, ne nuk nga intereson që u zhvendos nga Shkodra në Elbasan, ne jemi përqëndruar këndeshja, bilës deliri shkoj dhe aty sa Berisha tha që vëndi tre do t'jetë dështim, se mund t'jetë dështim që ti dalësh në vend dytë, këdo e gjështi Italina apo Spani, që janë kampione botet, pra nuk besoj që të ketë ndikuar, personalisht besoj që jo, se po t'ishte që do t'ishte ndikuar, në e thonin, ne do marim atë që në ashtë thonë, por nga kurse me tjerët, do më thonë, shumë njerëz, a që është Shqipria, kupton, do më thonë, mua më vjen shumë keq për tifozët të Shkodran, që mund të mblerë, sepse u shqitën 7.000 bileta në Shkodër, e konvertuan, po sa e konvertuan, sepse ato nuk e kanë luksin që të vinë nga Shkodra në Elbasan, duke pasur parasysh dhe vështirësitë ekonomike e gjitha. Pra, për t'ju rikthyer dhe një pyetje, unë mendoj që nuk ka ndikuar ke lojtarët dhe stafi kombëtares ky terror në thojza që ju bë tifozëve dhe pjesës tjetër të popullsisë. Ladi, cilët gjykoni si faktorët kyç, do të thosha, të kësaj humbje befasuese? Them drejtën, deri diku jam me Evinin, po problemi është u bë rasti dytë, ndeshja e parë me Serbinë, ku kishte masat kësaj natyre, ku në të vërtetë ne nuk jemi mësuar me të tilla gjëra. Dhe këto ishin shumë të rrepta, domethënë. Ku nuk jemi mësuar, me thënë drejtën, nuk jemi mësuar me të tilla gjëra. Gjithmonë në Shqipëri janë zhvilluar pa asnjë lloj problematike, jo vetëm ndeshjet ndërkombëtare, po dhe me ekipin kombëtar, po dhe ndeshjet e klubeve në Kupat e Evropës, nuk ka pas asnjëherë probleme të saj natyre. Unë si lat mendoj që ka ndikuar edhe në anë psikologji, pavarësisht se futbollistat kanë qenë të imbenjuar me ndeshje, me rezultatin, si doj që tjetë prapë e shikojnë se
në ambjentet me njerëzit janë televizori aty ka qenë, është ajo që thatë ju, që shumë pregatit e jo sa ato buza kanë ardhje, po si kanë ardhje, po problemet sa në tyre, edhe si kur në nëzemit kënë hedhë sytë në shkallë dhe tribunës dhe kanë pak shkallë të bosh, është ndikon sa do ndikon nga anë. Për më tepër, duke njoftë deri diku dhe edhe psikologjinë i peset lojtarve, duke njoftë u berishën me atë qëtësin e vetë, edhe me atë, si tem, butësin si djalë, si njeri i edukuar me gjitha, duke ditur kapitenin, Hansi Agollin, duke ditur një pjesë të këtyre lojtarve, duke ditë humorin e mavrajt, pashje diçka qalonde, nuk, pra në vetë vete ata e kanë djerë, nuk është se kanë djerë këtë punë. Dhe mu mendoj që me që bënë edhe dy neshje radhës, da që Serbia, da që kjo, mendoj që kanë dikuar. Kjo është sa i përket anës jashme të ndeshjes, po sa i përket lojës, do të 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 faktor mendon ti se në quane në të umbje? Përsa i përket lojës, duke pas parasysh unë i kam djekur, kuptot nga televizionës si gjithë ne, edhe ekipin Izraelit, paka shumë ato që janë dhenë për të, në ato ndeshje që kemi parë, diçka interesante në kuptimin e saj, një ndeshje humbur me Italinë, mrena në Izrael me rezultatin 3-1 me Italia me lojtar mangut, fitore që bëri në Malzi, në Maqedoni 2-1, në Mosgaboj, një falë kundi këja ekip, nuk është s'ka lojtar cilësor, ka lojtar, bile s'ka lojtar që kanë marrë vinë nga akademit e Francës, po unë kisha besim që do të fitonim këtë ndeshje. Biles në mendimin tim, kur bëjmë si shdoj njëri që bënë atë logarit, unë i kisha logarit pakten 4 pik me Izraelin. Tre këtu dhe një atje. Ku qaloj? Nuk mendoj që pati në i rrjeshtim të gabuar nga ana trajnerit e Biazi, probleme ka në formën e lojtarve, se nuk mendoj unë që Lullaku për shembull të kishte atë paraqitje që më zgjënjevi, them drejtën. Pati aspektet të tjera gjatë lojës. Pati një moment mirë kur pjesën e parë pa u bërë goli që i dha një pasim. Po nuk po tregonte, nuk po tregonte atë gjendjen e tij që ne jemi mësuar ta shikojmë këtë. Ose problemet të tjera që sido që të jetë edhe trajnerët e Biazit njëri gabon. Nxjerrja e Hysajt, një nga lojtarët më të mirë që kemi ne, jo vetëm si kombëtar, po edhe në arenë, është cilësosi një nga mbrojtësit më të mirë. Pra pati gjërat kësaj natyre që duhet, si thonë, duhet shtrohesh edhe ti nxjerrish. Për sa i përket pastaj problemit gjykimit, që shumë veta aty ka vend për të ndaluar për të parë. Do ndalemi pak më vonë. Niko, ju si pat këtë ndeshje? Pati përveç argumenteve që solli Ervini dhe Ladi, ishte edhe pjesa e ngarkesës emocionale, e një nervozizmi deri diku dhe të pashpjegueshëm. Po themi si që ishte rasti i Berishës, që ishte rast flagrant. Tani, pse gjitha i nervozizm? Pse gjitha i nervozizm? Diçka ishte pavarësisht kartonit kuq, humor si humor, por loja vazhdonte, ne po luani mirë realisht. Si mendon? Po është folë shumë këto dy ditë, në fakt, për këtë lloj karikimi psikologjik. Mendoj që s'ka lidhje fare me masat e sigurisë. Me masat e sigurisë që morën. Sepse po dalim edhe ke masat e sigurisë, në fund të fundit ato punën e vet e bën. Po atëherë çfarë ndikoi? Pavarësisht, sepse ky lloj monitorimi që bën forcat e rendit, për mua kaloi pak masën. Dhe po marr një krahasim direkt. Aty s'ishte nevojshme fare që të vishin aq forcat rendi që unë mbi te kalu. Problemi ishte ke kontrolli. Ti forcoh kontrollin fizik atje mrena dhe jo ai të bi me i bombë, se me gjus bombe. Po i bën e kontrol fizik e s'ka asë lloj shansi të futet mrena. Dhe para e dyta, ku i shkoj gjithë dhe i lloj kontrolli, kur atje u ekzekutu hymni dhe ra shashka. Pra u hy, pra po abuzu. Kështu që kundështun vetën e dyne, pra me gjithë atë lloj mërëdërimi. Por që të ndikote kjo, ke psikologjia, menoj që s'ka lidhje fare. Pra, karikimi, ndoshta, ka qenë pak edhe objektivi. Për tre pikët e ke fjallën?
Tashti ke karikimi psikologjik për i skuadrës. Nuk mendoj që ndikoi fare Forca e Rendit, nuk ka lidhje fare. Jo, është gabim që gjykohet. Shumë qartë. Po atë çfarë mund të ketë ndikuar këtë mas nervozizmi? Pse pashpjegueshëm. Se na ndodhi në këtë radhë, mendoj këtë gjë. Ne jo se u dem shkum në Francë. Sepse ne mezi presim, janë disa kemi pas shumë opinione që janë dhënë tash, një pjesë bile jep me mbledh, nuk e di. Pse e kanë me federatën ose me Debiazën. Ke federata mos harrojnë një gjë, që ka një pjesë është halka kryesore e gjithë arritjeve, po hyqyke Superliga që u rregulluan nga periudha që ka ardhur Zoti Duka në krye federatës, gjeti një gabim plazhi, para se të merrte këtë lloj dhe e boni institucion aktiv. Pra, e mori gabim plazhi dhe boni institucionet e mëna. Filloi me Superligën, kur ne e dim të gjitha fushët se si kanë evoluar dhe gjatë gjithë kohës që ky është në krye federatës, se çfarë ngritë ka Superliga dhe po shohim me klubet që kanë filluar me kalu dhe turet. Pra federata mbajti pozicionin që duhet mbante. Por jo, po merren shumë me presidentin. Ka çdo gjë ka një pritut vetë. Ka si federata, si Debiazi ka një kulm. Ne erdhëm me kulm, shkuam pranë Francës. Me këtë trajner shkuam, që ne e morëm natyralisht, ju rrit pjaca gradualisht. Kur ne asnjë s'kishte besim ke ky trajner. Dhe shkuam në Francë, ne nuk shkuam pap kanoçën në Francë, shkuam dhe bëmi profesim dinjitor. Si tashti po na del pia ne me mas asaj demi, jo, së është e vërtet. Ne shkuam atje, bëmë përmesim vizitosh dhe vazhdum të agresojmë grupin. Ka një gjotë është, që mas Francës, ne për fatin tonë keq, në ran dy ekipet forte në grup. Kështu që objektivi është për të luajtur vendin e tretë, dhe kur luajmë për vendin e tretë, pastaj fillojnë edhe, nuk e kuptoj dot edhe karikime, se ti luajmë për vendin e tretë, nuk e pse të tacarosh, shkosh deri në këtë gradë, dalish me, sidomos me të kuqin e dytë, se të parën po e lëm. Kurse për sa i përket gjykimit që po merren dështi me gjykimin, është vërtet që kanë ndikuar shumë edhe gjykimi. Se gjykimi ne erdhi si droni që e kishim, që na doli droni atje. Na shkoi ne për shtat, gjyqari e ndërpreu, pastaj hakat shkuan deri ke kasi që na favorizoi. Ai lloj gjyqtari ne erdhi dron, sepse në fund fundit ndikoi negativisht për mendimin tim. Problemi është çik më ndrysh, Niko, nuk e di. Por nuk ka ndikuar negativisht. Problemi është domon nga Franca deri tashi, domon ecuria e ekipit. Ne ka një gjë që po na ka ndryshuar objektivin. Për mua. Se ne nuk themi pse sfitu me Spanjën. Por unë po të them këtë që ne rasti i Izraelit ishte pak i çuditshëm sepse Izraeli nuk ka atë stof ekipi. Fati jonë që ne ka ndryshuar objektivin. Që ne luajmë për vendin e tretë. Unë se kuptoj dot për çfarë duhet më kariku. Se s'ka se lojë sivikimi. Ate që boni Berisha, për mendimin tim, duhet bate Materacin, jo Zidanen. Sepse o kishte mundësi për ti provoku në të milionë me 8 vetë, se një batuti thë Materacin Zidanen, se dhe Italia doli kampion bote. Njetin që o kishtë në ne. Dhe më vjen keqë për tjerën, si që thë Ladi, që të regonë brinjët, pa si lojë arsye. E ditë është problemi jonë, problemi jonë është që ne, nuk e di, e mbanë mënd se bashkë ishim këtë konferenca shtyp me Hysajn. Unë i thash, ne nuk dim të bëjmë rolin e favoritit. Ne kur jemi favorit, ne nuk dim të bëjmë. Ne si bëjmë, suar, ne bëjmë suar, shumë më mirë rolin e outsiderit. Dhe fati i keq i oni është që katë ndeshjet e parat kalendarit, ne tre ndeshje i kemi pas dy kemi tre brenda, por me Spanjën nuk po llogarizëm sepse fitoren me Spanjën ty sta apo humbjen me Spanjën ty sta absolutisht. Nuk të ngarkon njëri. Por me Maqedoninë fituam me një fat të madh që u ndërpre ndeshja. Është vërtet. Unë kam një bindje të brendshme që po të vazhdonte ajo ndeshje do të fitonte Maqedonia. Se po merrte shumë keq loja. Në Liechtenstein mori një fitore minimale me dy gola, por nuk binde në lojë domun. Dhe me erdhi, pra ne nuk dim ta bëjmë. Dhe un kam parë një sjellje të ndryshme të Debiazit nga europianit deri më sot. Jemi dhe ne pak fajtor për këtë sjellje. Ne i pritëm, dakord, ato shkuan në europian. Kur dolëm në europian, ne i bëm një pritje madhështore kur erdhën nga Armenia, ha? I bëm një pritje fantastike, mbaroi. Shkuan me europian, bën një paraqitje dinjitoze dhe u eliminuan. Kam qenë ndër të vetmit që kam qenë kundër shpërblimit që i dha qeveria 1 milion euro. Për çfarë? 1 milion euro që dështove? Dështim është ajo. A u eliminove?
sepse ti kshu rrit kulturën dhe duke parë këtë pritje, pra ti u eliminove nga europiani në Francë, duke parë këtë ne na ngriti popullin këmbë dhe Biazi është mjeshtër i tyre, domethënë është e kupton. Çfarë sjellë shikojon? Thritën katër portier. Për këtë ndeshjen e fundit po flas, a? Po po, kuptoj. Thritet e Gjarë Çani, thritet e Gjarë Çani që së shtrit 3 vjet. Është ndeshja 2-0, ha? Atëherë ti ç'a bën me 8 vjetje? Ti fut dy sulmues? U thoni ju se ju keni rrit futboll. Ha? Me 8 vjet, je 2-0, ti në vend të limitosh, apo jo? Të limitosh se është më mirë 0-2 se 0-6. Apo jo, lad. Jo, apo jo, Niko. Ti fut dy sulmues, fut e Gjarë Çani dhe Rei Manajn. Heq Hysajn, lojtari më i mirë kombëtare shqiptare dhe më aktiv. Gjendërmbrojtësit më të mirë në Itali në mbulimin individual. Për çfarë i bën De Biazi këto? Ku ti në historinë që De Biazi është trajner, ai kur s'ka luajtur me dy sulmues? Ashtu është. Tash ti luaj me katër sulmues me tet lojtar. Po çfarë ato? Realisht veprimi i çuditshëm ishte ky i Biazit. Ma justifikoni më, po jo, si që aktivizoi. Sikur di çfarë mendimi ka lart, edhe nga ana teknike, po themi. Hysaj, po i referohem gjithmonë Hysajt. Hysaj është një lojtar që një nga mbrojtësit që është shumë aktiv në sulm. Absolutisht. Edhe në ekipin e vet ku luan në Napoli, është një nga lojtarët që del dorë në sulm, edhe është një nga ata lojtarë që jep edhe shumë asist për lojtarët e vet, për sulmues e vet. Kështu që një lojtar që nuk ka nga kondicioni fizik, edhe mbulon mirë, ajo që tha Ervin. Mbulon mirë as diskuto, pra, lojtar që nevojën atë moment. Kishte, domon kishte, nuk është era fizike, nuk është era fizikisht edhe hajde diskutohet. Nuk është se pati në lëndim edhe prap diskutohet se do e ruajmë. Hysa ishte aktiv. Edhe duhet jepte kushtet e detyrë, edhe këtë punë që mund bënte Edgar Çanës, mund ta bënte shumë mirë edhe Hysa i vet, pra duke shkuar dhe duke u kthy, se ne kishim nevojë për lojtar që nuk u bëqametin kuptimin e saj, edhe ne mund të rrifshim edhe siç u rrafëm me 3-0. Mund të kishim shënuar edhe një, por s'ndryshon asgjë. Nuk ndryshon asgjë, se nuk përmbyset bota. Ndeshjet janë përpara, nëse këta seriozisht e timanin seriozisht ndeshjet, se ka një farë rëni që nga kampionati evropian, shkallët ngjiten një nga një, nuk diskutohet, përpjekjet do bëheshin për të hyrë botëror, edhe nëse nuk hyet, nuk ka absolutisht nuk ka asgjë, gjatë gjithë kohës mendohet, prurje ka pas sa të duash. Pra, lojtarë në dispozicion ka, nuk është si dikur që me zi vritesh njëri dhe me doni se ku. Edhe këtu ishte do në problemi, që e vërteta e dhe që tharbi, nuk e kemi parë. Nuk e di që ka pas mendi, është problemi ti, po me ati që pam në nga jashtë. Që ti mendon vërtet këtë pas mendi që po, nuk e di, nuk e rezultatit nuk, në 8 lojtarë? Jo për të këthy, ose për të bazu, jo për të këthy rezultatit, po problemi ishte nuk e di. Sepse ka dhe gabim tjetër. Ndërkohë që ti Sadiku di që nuk do ta rikuperoje. Si ishte në kondicionin e vet më të mirë. Por jo. Jo, edhe që e thirr, i nuk ishte në kondicionin, pse po pra, vite nga dëmtimi. Po pra. Atëherë për çfarë thret? Pse nuk thënë Çikalleshin? Edhe këtu kishte një enigmë në fakt, po ti pastaj ti nuk ke luksin. Un kam përshtypjen që ka filluar një është kthyer pak si shqiptar në këto qef mbetit që ka me lojtar. Ti nuk e ke luksin të lesh jashtë kontares një lojtar si Kaçe. Që ti vetë bërë që është e mundur për ta marrë, 23 vjeç, me Pilcenin në formë shumë të mirë, e kupton? Gashi shkëlqen në Amerikë e tjerë. Pra, do të thonë, janë ca sjellje, dhe me ne, në konferencën e shtypit që pati me ne, me një arrogancë, e kupton, për gjigjet ndaj gazetarëve. Është zgjedhje taktike, zgjedhje teknike, do të thonë që me një farë që do të thonë kush jeni ju që do po më pyesni mua se kënd do marrun, e kupton? Jo më jo, dakor, zgjedhjet janë tuaja. Dhe ty do ta faturojnë dhe suksesin dhe dështimin. Dhe dështimin, patjetër. Po do të them që nuk e keti luksin që e kupton. Ty Sadiku, ti e di që Sadiku për çfarë merr për ta marrë në tribun? Ti me katër portier ti do sulmoje kundër Izraelit? Për çfarë merr katër portier? Për çfarë merr 26 lojtarë? Megjithatë, Ervin, nuk besoj se zgjedhjet e De Biazit na penalizuan në këtë humbje.
nuk e besoj, sepse nuk u kanë provë këta lojtarë, në kuptimin e janë një pjesë, janë një pjesë, një pjesë. Për shembull, mas kartonit të parë të kuq, reagimi i Bjazit ishte shumë i mirë. Ktheu kokelin mbrapa, pra në vend të gjimshitit, pra kurseu një zëvendësim, sepse kokeli ka lut aty, siç lutti me Zvicrën kur doli Cana me kuqe. Dakor, pra ktheu kokelin edhe dakor. Po pastaj ajo aventura me se ti mund të hajshe 5-6. Jo, ashtu si shkoi ndeshja. Kishte edhe një. Do merrte për masa të tjera, më shumë. Nëse e pam lojën me vëmendje, kishte një problem. Domethënë sa filloi loja, ekipi izraelit mundonte të na kapte në gjysfushën tonë gjatë gjithë kohës. Shikonim që krahu i Jagollit, i Hansit s'po funksiononte fare. Shumë kryesisht krahu i Hysajt me Roshin që funksiononin. Kështu që duhet që në atë moment ai duhet ta shikonte më seriozisht. Është trajner dhe i ka pas gjatë gjithë kohës përpara vetes, i ka ndjekur shumë se sa ne. Prandaj edhe thash mendimi i tij se kush e di ç'i mendim ka pasur vetëm kur ta shprehej vetë ku nuk e di se si. Pra mund të ishte ndërhyr. Mund të ishte ndërhyr që shpejt nuk mund dilte Hysaj, mund të dilte Hansi. Mund të thotë se nxjerr se është kapiten, po del edhe kapiteni jashtë, nuk ka asnjë lloj problemi. Ka kishte të tjera mundësi. Kishte mundësi për të vepruar. Prandaj thash unë se çka pas në mendje, nuk e di. Gjatë saj kohë ka pas shumë hamëndësira, shumë gjëra dhe ne nuk mund të flasim duke u bazuar këto. Ne flasim për ato që pam. Dhe nuk pam asnjë lloj rrezikshmërie. U mendua që do jemi edhe në të vërtetë ajo lloj skeme të jep mundsinë edhe për të hedhur në sulm me më tepër forca ashtu siç mund të kthehesh shumë shpejt. Pra mund ta fuqizoj edhe me krahët, ashtu siç u bë paktën krahun klimata nga Meroshin. Po nuk u pa asnjë goditje në kuptimin se që të vihesh në shumë të rralla. Duke qenë se po luanim në Shqipëri. Vetëm një gjutje Roshi pjesë. Duke pasur me gjutje. E prandaj thashë që i vëmë edhe ata në tjetër psikologjike pastaj që. Po Niko, sa peshë mund të ketë Debjazi që tek zgjedhjet që tha Ervini, për që për mendimin tim personal nuk është se ndikuan tek e humbje, aq sa dhe për mënyrën se si u veprua gjatë 90 minutit. Falja, sa të jatë fjallë Miros, dhe pa tjetër. Lijet jashtë Abrashi që shkëlqen në Bundesligën me Freiburgun. Urdoni, më falë. Për të shqipeshen e Debjazit, ne do bëjmë i gjëkim këshu që pak nga jashtë, sepse do t'jesh ke nivelli atit për të hy pasem detaje. Me gjithë të drejt kemi të gjykojmë. Normal. Nukërse ne po vendosim se që do bëhet me Debjazit. Se cili ka një kulm, si trenerët, si futbolistët, edhe një skuadër merë një kulm, ka një aplitud, e në qëlloj shumë pak. Ti mendon se ekipi kombëtar është në rënje? Jo. Në arritëm kulmin dhe jemi në kurve në rëndëse. Mund të vetë të mesira se sa rënje. Si shtë nga shkoj edicioni ka duke. Se vetë mushatarja moshës. Mund të thash për këpar. Mesatare. Për faktin që kemi shortje dhe që nuk bëtë fjallë më me të dy ekipe që ne që kemi Sibër. Vetëm duhet pa për dy vjetë që duhet bëjmë. Përse filloj të hyët pak i qikë dhe ke ekipi për të kapë edhe lojtarët e tjerë që janë me orë pune. Jashtë edhe të fillojnë të afrojnë, ose ndoshtë edhe kjo pjesë. Kur është aktive që të dhurën të lujë, nuk mund të leshtë të jashtë. Kështu që nuk mendoj që ka një peshë të modhe. Por, gjitho pasoj e ka shakun e vetë, siguro fare. Ne në qëlloj keqi unë të shkumë që në fillim. Se pa mos unë të shkoshim, ishte një gjë tjetër. Histori tjetër. Mund të përqetën, ne kur e shofim nga jashtë, që ajë se kemi lujtë në sport, do më përqetën, me një sulmu si kishën ato, zakonisht i shkohet një që e mbulon mbi 90%. Si kishin atë lojtarin kryesor. Pra mos ta leshim zonal për mua, për mendimin tim. Sepse i rritën mes të dyve dhe përfitonte. Është vërtetë që. Tashi kemi ne mbrojtësa që ti është ishte Gjimshiti bashkë me Mavrain, ishin në qendër. Për mua, mund t'i lesh Mavrain ose mos lutë Gjimshiti të hynte Lile Mrena dhe ty lente me mërkim personal. Po. Ne gjykimi në jashtë. Po, fiks, po. E dytë, nga momenti që morëm të kuqim, pra për mendimin tim ishte kjo që nuk duhet të rrinte mallullaku aty, duhet të hynte Abrashi. O Basha ose Linjani. Në mënyrë absolute sa dolem të kuqe për mendimin ne nga jashtë që ishim një grup diskutoshim që s'kishim punë më me alternativa kishte, loja nuk ishte pas zgjidhje, edhe pas kartonit. Ne ta administrojmë të hyshim ke mesi fushës. Prap po donte një po mos hyte një gjë, një mbrojtës tjetër prap, unë jam prap që edhe po mos hyte Bashit, hynte Lile prap tek për tek me atë. Le të ishim një mëngë, që mos të goditeshim më. Sepse ishte Ma problemat po merrte një dinamik të mirë për ne. Po ke mesi fushës pak e shumë, kishte ekuilibër, ne nuk ishte na pikoj çatia, se
me dy vetë të pikoj që ti e jo që ti e po hapet dera dhe hyn diga mrena. Mos dy të kuqeve, se këtu gjykohet janë mllëfet mëoja. Problemi është që kur ishim ke kuqe par. Ke kuqe par për mua prap duhesh një mbrojtës që të ti rrinë ta rrethonte sulmosi kryesor, se në mes fushë prap me katër ishin. Kështu që nuk them që do kishim çeku libër. Kështu që u gabu vazhdoi me të njëjtën lojtar, kështu që ne diellu llaku mrena dhe nuk u bën këto lloj lëvizësh për mendimin tim. Ndoshta qoftë se do ishin bë këto. Tashi është pjesë e Biazit, jo, është pjesë e Biazit, është gjë tjetër. Jo, është pjesë e drejtë për drejtë e Biazit. Ne patësi drejt për drejt. Po s'u bënë që me atë mamë 13-0 e kanë qit tabelë qitë se tetësh për ti gjujt edhe hajde ta. Jo, nuk është çështja. Kishte këto probleme, unë mendoj që ishin ndoshta po kishte ndërhyke këto, them mund të ishte më. Po me një takim tash mos ta na nalta çojm ta zbresim në ke Ranierin atje, se fusë një Ranieri në Premier League. I mori rafit 10 minuta. Pra ka dhe i pjesën e vet. Kur ai këtu s'mori as gjë për çfarë, dhe kur shkoi në European, ka një moment jo, çdo skuadër, çdo ekip pun. Kështu që ka filluar kurva i çik me zbrit. Unë thash ambitudat e pjesën nalt pak e kanë ekipet. S'duhet me lënë me ra poshtë, si fare. Po s'na merr mendja që shkojmë se ka takime të tjera prap. Një neshës bëhet dy herë si herë, kjo që një koincidencë që s'na ka panë herë syt në nalti kështu. Mirë, mirë. Ka rrezikat, siç luajnë në dopë, tu mund të luajnë, mund të marrin 3 pikë në Izrael, nuk është e thënë. Ne kjo skuadër është, ne kemi futbollistë shumë të mirë. Hataja nuk u bë, pse u humbat një ndeshje. Problemi është pse të humbitet në këtë lloj mënyre. Është e vërtet. Kjo është edhe gjithë ajo që e bën intriguese gjithë këtë kuqe dytë histori. E kuqin e dytë e vujti me një kuqe e vujti Franca, ta thash pak përpara. E vujti Franca me Italinë. Me një kuqe me të Berishës. Ai vend u bote Materazzi, po Zidane. Po nivelin e dy ekipeve, si shikon Ervin në Shqipërinë dhe Izraelin? Qoftë nga pikpamja e përbërjes që kanë ato. Ja ka Izraeli lojtarë që luajnë brenda në Izrael, kampionatin Izraelit, kuptohet që është me një koeficient më i madh se joni. Jo, nuk diskutohet që ne kemi ekip më të mirë, kupton? Kemi grup më të mirë. Por nuk i morëm se di, domthonë mund befasun me shpejtësinë e tyre, ëh, si dinin ato, doon dinin shumë bukur, shumë të ëh me pasime të sakta me luajtën më në grup, më shkurt me ekipi i Izrael luajti shkurt. Pra ishin afër njëri-tjetrit gjatë gjithë kohës. Edhe para se tu bënte goli i parë, pra penaltia e parë, padën dy padën dy tre sulme. Në një moment që me mushën, me mushën futbolli, futbolli është po çynte gol ai i me mushet, sot do flistim krejt ndryshe. Futbolli është i çuditshëm, no? është prandaj është sporti më magjik në botë, se nuk është shkencë eksakte. Ty të vjet ne asnjë nuk i dinim asnjënit emrin. Po flasim për gjithësi, ëh, po flas për njerëzit. Nuk i dinim asnjënit emrin, si njifte asnjë erdhi trafi tak të terrorizoi, ëh, ne përkulur tak, erdhi iku pa, tak. Po tregu vërtet një ekip solid dhe real leksion në futbolli. Dgjoj, Izraeli është një pitch vend aty dhe komandon gjithë botën, e kupton? Nuk janë trasishme këto, e kupton? Por ne tani nuk duhet ta lëmë këtë kurp të bjejmë, duhet të mobilizohemi. Kjo duhet ta dramatizojmë më tepër se ç'duhet. Duhet të jetë një bosh kombëtar, e kupton? Ti tash nuk mund të lësh një lojtar 4 vjet ta thrasësh prapë këtë, kesh një tjetër që është shumë mirë se ti, se ai pse e ka lënë? E diti pse e ka lënë Gashin? Ja po ta them unë pse e ka lënë. Gashi u vran duke thënë. Jo më nuk, po jo më jo, dakor. Pse se mori herën e parë Gashin? Ah, herën e parë. Sepse me Maqedoninë nuk e mori me Spanjën. U ndërpren ndeshja me Maqedoninë? Po. Gashi kishte dal, ishte zëvendësu. Ha? Po është vërtet. Dhe të nesërmen Gashi kishte bilet në avionin. Do ishte në Amerikë. Dhe Gashi shkoi. I tha do shkoj, okay. Dhe ky tash i thon, po ti duhet rri aty. Për çfarë? Ai është zëvendësu. Pra nuk është se e ke në stol, e kupton, ose ke nevojë për të. E ke si alternativë, pra nuk e ke. Po vetëm për atë tash nuk e. Ndërkohë që Gashi shkëlqen atje, Gashi doli lojtari tifozët e shpallën lojtarin më të mirë të ekipit tyre dhe goli Gashi doli goli më i bukur i kampionatit. Pra ti nuk e ke luksin të e kupton, ti je Shqipëri dhe je i vogël. Je shumë e vogël. Po kjo puna e zgjedhjeve Ervin gjithmonë han shumë debat, sepse nëse pra ne do kishim fituar me Izraelin, po? Nuk besoj se do flisim shumë për mungesën e Gashit, ta Brashit apo një tjetër. Po mirë, po. Realisht.
Jo, më jo, a brashin e kënë stol, ke dy neshe se lunë, nuk e fut në lojë. Po si mund të mos fuzosh në lojë ti një lojtar që lunë Bundesligën e parë, dhe po shkëlqen me Freiburgun. Ka qenë dy erresh në formacionin e javës në Gjermani. Po të lutem pra, të shqip. Po këto do marim në analizën, të që do marim? Qilo, këto lej probleme me Servin edhe kanë qenë gjithmonë në ekipë këptar. Domën, thash, Luksi është, të shti me Debiazin se ka grup lojtarësh, i tilë ka qenë problemi dhe në atë konë kër ishte Brigeli, për lojtarët mrena 30-ës, lojtarët që duhet të rinin në tribunë. Sa që shpesi thoshtë e lojtarëve që ju e ndimoni ekipin dhe duke qëndruar në tribunë. Edhe ka qenë në rasti me Bogdanin, që nuk pranoj, ka qenë rasti me Durën në Gjorgji, edhe i thoshtë që unë mendoj që duhet rishë, jo po që se sëri unë dëhiki. Pra dikush do rinë tribunë, njëri apo tjetëri. Pasta ato jam zidhe dhe trajnet, po kryesoria është kjo. Po, ti, kërë e digje, sa digun po e merë kotë, do të lesh tribunë. Me e lojtarë tjetëm shonë që ty mund të nevojit. Jo, jo, mirë, dakord, nuk jam kundra kësaj. Po, do në thashe, e ka Luksin të shti që të ketë të mari, të zgjedhi lojtarë. Pasta janë duke pas parasysh kundështarit. Digjo, unë nga ata profesionale nuk e hedhë poshtë atë dhe nuk mund të hudhi poshtë njëri, sepse... Por shikoj një farë arogance në sjellin e tij, kupton, dhe kjo s'më pëlqen. Por shumë me Spanjën mori Latifin, kur e dinte që s'do të aktivizonte, e mori Latifin, e çoi në tribunë, ndërkohë që Latifin e privoi nga shpresat, që kishte shumë nevojë shpresa, që lunte me Izraelin. E kupton? Pra shikoj një farë sjellje arrogante, domthon tash ia mund, domthon nuk pyes, unë çova në Europian, e kupton, tash i rrini urtë se ju u bot ju, e kupton, domthon Më me këmë tokë, po, se nga profesionale a i është profesionist, do a unë s'ja, këtë kushe më onë këtë smervesh nga futbolin. Normal, nuk edhe këtë dyshim, normal. Më me e kuptonë, mos dhe thash dhe të kjo, sili arogante ti, kemi shumë fajtene. Evin, mendonë se mund këtë nejë krisje mardhënjësh midis Debiazit dhe Federatës Shqiptare të futbolit, duke përshkak disa... element më pashëm, por kryesisht kjo ndeshje. Pa shikon e krisje të shpejt? Pa kjo kontrat do mbyllet, me tonë tjede? Po, dhe nuk duhet të krisje. Nuk duhet të krisje. Është një moment jo. Dhe vetëm kaq. Po, mi më të ashtë, kaq, ne nuk mund të aludojmë, së më kam një gjudhe aludime tjera që thonë që këto lëvizjet që a i merë Çanin e këto tjera, këto jasjelin listën, po të se besoj këtë kur. Jo, ne nuk mund bëjmë aludime. Pra, ne flasim pa ato që dim. Pa qënë, jo. Unë them që dhe në qofë se, unë them që nuk duhet këtë krisje, këtë duhet qëkoj deri në fund të... Pra, ta përfundoj të marveshje që ka njështu. Të këti cikli, por duhet cilët më... Digjo, ka një... Më bashkëpunus, më bashkëpunus. Edhe me më bashkëpunus dhe me federatën, dhe më bashkëpunus me mediat, jo me arogancë. Në arogancë nuk ka stof për qenë arogancë, e këtë Po, në qofë sa i është arogant si duhet cilë të ranjeri Islandës që e qoj Islandën aty ku e qoj, e kupton? Unë mendoj që nuk ka probleme, ku do ku punohet ka probleme, po jo probleme të rëndësishme. Mendoj që marrëdhëniet janë të mira duke pas parasysh që stafi i Debiazit po punon normalisht, ndërkohë janë inkuadruar edhe po futen edhe të ekipët e sistemit, pra ke moshat, duke bërë përzgjedhje, sa që aktualisht ke 15 vjeçarët po prap italian, edhe ke ekipi trive ma merë mendje do t'je po italian, kështu që nuk ma merë mendje që mos t'ket bashkëpunim. Gjërat të natyrës që gazetarët përgjësi i shikojnë edhe i evidentojnë, mund t'ket edhe duhet ket normalisht, duhet ket. Po jo të shkojnë deri aty sa që kurse ato saqet. Jo, kurse mendimi im personal, po t'isha unë në European presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, unë do ta ndërpreja marrëdhënien me Debiazin. Na çove në European. Unë do merr një tjetër sepse kjo është vetë mision të mbyllur. Mision të mbyllur me suksesin më të madh. Patjetër. Dhe do merr dikë tjetër. Sepse ekziston dhe kjo lloj psikologjie, bota e njeh shumë. E mora Nikon deri këtu, ma bëri punën, ky s'ka çajet më. Është vërtet? Po kjo është jo, po flasim, po bëjmë bisedë. Vetëm botën e futbollit, po bëjmë bisedë. Po bëjmë bisedë, do? Ja të kuptoj. Tashi ka
ka ikur edhe pun, po unë them që duhet veprimi dur do ishte pra nëse do dërpritit, dërpritit më përpara. Jo, jo. Para fushatës eliminatore. Që kontrat duhet shkruaj deri në fund, po. Normalisht. Ne do të ndalemi pak edhe tek gjykimi se shumë këndvështrime ka pasur edhe në lidhje me gjykimin e kësaj ndeshje, por përpara se të flasim për gjykimin, kemi të përgatitur një material të marrë nga kryetari i kolegjumit të arbitrave të Durrësit, Servet Bogdani, i cili shprehet dhe jep opinionin e tij lidhur me gjykimin e kësaj ndeshje. Ne do të ndjekim materialin dhe do të rikthehemi sërish në studio. Shija e hidhur që la pas humbja me Izraelin dhe mënyra se si erdhi ajo, ka ndezur një debat në media dhe opinionin sportiv lidhur me gjykimin e kësaj ndeshje. Krahasloje së dobët të kuqezinjve, a mund të ketë ndikuar sado pak gjykimi i kësaj sfide, ku tanët u ndëshkuan me dy kartonat kuq dhe dy 11 metrësha. Në analizën e moviolës së dy episodeve që vendosën fatin e kësaj ndeshje, Servet Bogdani në pozicionin e kryetarit të kolegjumit të arbitrave të Durrësit në një prononcim për Adrianet jep këtë opinion. Arbitri në këtë takim, unë mendoj që zbatoj me pikpikmëri rregullore në futbolit, sidomos të rasti i parë i 11 metrëshit ishte me ndryshimet e reja të rregullores, arbitri nofta opinioni nuk e din mirë, po arbitri zbatoj 100% në rregulloren dhe mundësia toleranca ose dashamirësia e arbitrit mund të ishte që mund të kalonte edhe një karton të verdhë atë rast, por ishte e vështirë për faktin se aty pat një shtytje me bryll të lojtarit ton, e cila arbitri ishte i detyruar të jepte kartonin e kuq. S'mund të them që arbitri do bëj detyrën, dashamirësia për ne ishte që ta fitoshim atë takim nofta dhe opinioni shumë flet për atë gjykim, po në këtë takim unë mendoj që arbitri zbatoj 100% rregulloren e futbollit. Po për rastin e dytë, pra për rastin e veprimit të portierit Berisha, çfarë mendimi keni? Është e njëjta gjë. Ai u referua rregullores, topi ishte në lojë, ishte i detyruar arbitri me sinjalizimin e asistentit duhet të merrte masa dhe e vetmja gjë e rrugë ishte me rregullore, ishte penalti dhe kartoni kuq, nuk ishte asnjë lloj gjaj tjetër, nuk ish rrug tjetër, verse, kjo ishte një gëbim i portierit ton, dum në zdum, por ne jemi profesionista të fushës që jemi detyruar të zbatojmë rregulloren, të themi rregulloren, pavarësisht që kjo neshje, ne patëm problemet tona, mos nofta, mos organizimi mirë i lojtarve ton, nga gabimet tona unë dëshkum. Spati, unë mendoj që arbitri në këtë neshje zbatoj 100% rregulloren. Pra që do të thotë që nuk pati asnjë lloj peshe arbitrimi në rezultatin e përgjithshëm të ndeshjes. Apo jo? Mendoj që nuk pati asnjë lloj, ato ishin thjesht gabimet tona dhe arbitri ju referua rregullores. Jemi rikthyer në studio, kemi ndjekur pra këtë material të përgatitur lidhur me opinionin që jep Servet Bogdani, kryetari i Kolegjumit të Arbitrave të Durrësit. Atëherë Ervin, siç edhe ndoqëm, Servet Bogdani, i cili njihet në arbitrat e Shqipërisë, ish gjyqtar i njohur i kategorive të ndryshme të futbollit shqiptar, dha atë opinion që dha. Pra, nuk ka pasur ndikim sipas tij gjykimi në këtë ndeshje. Cili është këndvështrimi juaj? Kam parasysh, më falë që në prevarin, kam parasysh më tepër dy episodet po, absolutisht, që mendoj unë se vendosën fatin e kësaj ndeshje. Po, a i sigur ka qenë që pas ka lexu komentin tim, unë kam thënë dy fjalë për gjykimin, që gjyqtari ishte shumë i sakt dhe nuk ishte dashamirës. E përmendi dikuaj që... Po, e përmendi, është vërtet. Pse, unë shumë herë konsultohem me një mikun tim që është ish gjyqtar ndërkombëtar në Francë, nuk ka rëndësi emrin. Në rastin konkret nuk u konsultova, por aty ke zona mixt pas ndeshjes, ishte një gjyqtar i FIFA-s, Enea Jorgji, dhe po i shpjegonte disa gazetarve për episodin, besoj. Për të dy episodet. Për të dy episodet. Dhe Enea Jorgji ishte që ishin të dyja penalti, të dyja karton kuq.
pash dje një studio ku ishin gjithë unanim penalti kartoni kuq. Penalti kartoni kuq. Pash Sokol Jarecin penalti kartoni kuq. Pash kolegët e mi të Sport Expressit, Panorama Sport, të dyja penalti, të dyja karton kuq. Edhe se vet Bogdani penalti kartoni kuq. Kështu që un them ai ka pasur dhe zëra kundër. Sigurisht është drejtë tyre, është normale. Dgjoj, sigurisht që na erdhi kjo ditë që normale, të shprehim mendimin tonë. Normale, po, normale. Po un po them që ai nuk e kishte ai është njihet është një arbitër që njihet shumë për vënjen e një autoriteti absolut nëpërmjet kartonave. Domethënë në Bundesligë vepron kështu aty ku është, domethënë nuk është se ka një sjellje të dëmshme për Shqipërinë, e kupton? Për shembull, ku mund të ishte ai dashamirës? Ai mund të ishte dashamirës te penaltia e parë mund të jetë vetëm karton të verdh. Por me ndryshimin e rregullores së re, fati i keq i Gjimshitit është që nuk u mor fare me topin, u mor vetëm me mbështeti... me mbrojtësin, po. Edhe po. Ai dashamirës mund të ishte që ta mbyllte një sy, e kupton? Domethënë kishte edhe diçka Ervin, edhe në rastin po. e Berishës, pra, përpara se Berisha të kryente atë veprim që kreu, Zahavi, sulmuesi kryesor i Izraelit, mbasi përfundoi aksioni, pretendonte me duart lart se ky ishte 11 metër. Po, ndërkohë që gjyqtari kishte vazhduar lojën dhe topi ishte në zonën izraelite. Po. A mund të shkojë edhe ky episod me karton të verdh? E para punës njëra ajo ishte pra atë që bëri. Po, dëgjoj, ajo ansori me Berishën mund ta bënte edhe me Zahavi. Dëgjoj, ajo e para ishte për mua ishte penalti. Si rasti i parë, rasti i Gjimshitit. Jo, rasti i rasti i Berishës. Pastaj e tha bukur Niko në fillim. Në vend Berisha po të ishte i zgjut, bënte materacin. Po. Aha. E kupton? Të bënde materacin. Në provokon dhe kishtë sa dush materacin. Se qaj tha, në qofë se nuk e dje, diti qaj tha materaci Berish, ti Zidanit? Dhe qaj në origin. Jo, kry po i të rishte bluzën materaci. Dhe Zidani tha, di gjo tha, mos ma të rish bluzën, tha, mash neshjes, do të ja bluzën. Jo i tha, i zdu bluzën, du motrën tate. Edhe, Maroj, vazhdimin e dim. Por, atë që unë si fal gazetarve, dhe emër shumë, emrat njërë dhe me shumë experience, ato kur po i shpjegon të Enea Jorgji këtë, shumë nga ato nuk dinin që thonë, për mirë, dhe që pun ka të api, topi ishte ani. Dhe qarë do loj gjëje që të bëhet, kur do që tjetë topi, në qofë se bëhet një gabim topi në fush, është në loj. Topi është në loj, e kupton? Dhe në qofë se gabimi do bëhet brënda zonës është penalti, do bëhet jashtë zonës është faul. Kështu që aty ne të gjithë jemi duke njohur, e tha dhe Ladi, e tha dhe Niko, ne duke njohur të gjithë e tritin çfarë karakteri ka me atë butësinë, ne mund të jetë edhe provokuar nga Zahavi. Jo. Sidoqoftë veprimi ishte i patolerueshëm. Dgjoj, atë provokim. Dgjoj, atë provokim. Jo provokim, atë duel gjelash kok në kok, atë e shohim gjithandej. Gjithandej, bilës ti ke parë që shumë, domethënë, pthejnë duart brap dhe e mbar kokën aty derisa të ama ti mos bjer në gjinav sepse ti nuk ke drejt, ti je profesionist, ti nuk ke drejt ta lesh ekipin në balt. Në balt. Ajo është lënia e ekipit në balt. Pik. Aq më tepër që veprimi i Berishës ishte edhe pa lidhje, sepse sido që të ketë qenë aksioni. Absolutisht. Gjyqtari vazhdoi. Mbaroi, po pra. Mbaroi, domethënë nuk ka. Do... Sepse vazhdon veprimin, qoftë edhe i provokuar. Sepse aty ti nënshkrove, ti nënshkrove kapitullimin, normal. Ladi, cili është këndvështrimi juaj lidhur me gjykimin? Ke... A pati ndikim në rezultat realisht? Për mua në të vërtetë, shikoj, në përgjithësi është detyra e gjyqtarit, edhe gjyqtarët ku para se të shkojnë për të drejtuar një ndeshje, ata i kanë parë filmimet e dy ekipeve dhe i njohin mirë tipat e lojtarëve. Edhe din ku të adresohen për probleme ndryshme, kush stimulon, kush është grindavec, kush shan, kush. Sa që edhe sharet e gjuhës mundot ti kapin timsoj. Pa të bërë vaki një herë me Farinën kur erdhi në Shqipëri, gjë e parë që bëri kapi Alban Bushin i tha para se të fillonte, hajde që këtu. Kam parë gjithë ndeshjet e tua. Je shumë provokativ tha, edhe stimulant. Do nxjerr për jashtë. Futën në lojë. Direkt. Ky një gjë të tillë sikurse kishte bërë po sikurse kishte parë fare ndeshjet e ekipit kombëtar shqiptar, sa që u tregu shumë agresiv, edhe u tregua shumë agresiv me ekipin shqiptar se sa me ekipin izraelit. Kë rasti i parë që mua them drejtën se puni interpretimi është kjo.
si puna e gjykatësve në gjykatë ndrejtësi ku secili jep vendimin e vet. Asnjëherë nuk janë unanim. Megjithatë rregulloria e përcakton. Rregulloria e re përcakton. Sigurisht rregulloria e re. Shtyrje nuk thot mbështetje. Dhe në qoftë se e keni parasysh atë ndeshjen që thash dje Luksemburgu me Hollandën, i njëjti aksion. Sigur i kishin bërë Kastile, i dha penaltin dhe karton të verdh. Pak rëndësi kanë të gjitha këto, pse ekipi duhet përgatitet edhe për këtë lloj loje, do të përgatitet edhe për kartonin e kuq dhe për gjithë. Por shtypi thash mbëri rasti i Berishës, duke e njoft mirë, duke e njoft mirë si tip. Dhe prandaj thash edhe më përpara që reagimi i Berishës ishte jashtë natyrës tij, pra një far si them një farë jo qetësi kishte brenda tij. Sëse kishte parë asnjëherë, ai shquhet për qetësinë e tij. Që kur ka luajtur në shenjë. Po të shikojmë, domethënë njerëzit duhet ta kenë dashamirësit e sportit duhet të në një moment kur Mara i thotë po çfarë bëre, i thotë e kupton, çfarë bën kështu domethënë. I thotë Berishës domethënë me xhez domethënë çfarë bën, domethënë e kupton. Pra vet ai e kupton ishte një jashtë natyrë. Dy gjëra domethënë që bën përshtypje gjatë kësaj. Primi pashpjegueshëm. Rasti domethënë që kur ishte ai momenti me mushaj që porta bosh që nxori i ra, sikur i ra me çorape, sa që thash nuk ka mundësi të ketë qenë me mushaj, pse nuk është tip lojtari që humbet. Edhe prandaj thash që në fillim ngarkesa psikologjike. Edhe rasti i e dëmtuan. Normalisht ekipi përgatitet për çdo lloj rasti, përgatitet edhe për penaltit, edhe për unë nuk di që stafi i kombëtarës ai ka paralajmëruar lojtarët tan që dëgjoj kujdes se ky është shumë e lund shumë kartoni domethënë sepse ma merr mendje që po se në përgjithësi është njëfen që kur emërohet gjyqtari i ndeshjes i bëhet prezente edhe ekipit i thohet për cilësitë e atij gjyqtari papa thohet domethënë çfarë karakteristika është kanë pra ku si gjyqtek duhet të ruajtur. Ashtu si thotë edhe për kundërshtarin fundit. Sepse trajneri ka studiuar kundërshtarin e di dhe ku janë anët e dobta të tij po dhe anët e forta. Kështu që ma merr mendja do jetë thënë ekipit. Nuk e di, mendimet janë nga më ndryshme, po është pjesë e lojës edhe kjo si çipin detyrat për lojën dhe edhe për me sa duket se reagimi i lojtarëve më lën me shije të tij, domthonjë që s'janë paralajmëruar sepse u sollën domthonjë. Prandaj them që veprimi i Berishës ishte deri diku. Veprimi i Berishës, çfarë thonë Berisha që do të shikonte njëri sot shikojnë edhe sikur çfarë themun ty edhe i çumçakis të hedhësh aty ti mund ta shmangte se fundit loja ishte në fushën e ishte një fare, nuk ishte pjesë absolutisht. Nuk është ai episodit. Nuk është ai i foli për shkak se po ti flisë Zahavi, ne mund të themi që e ofendoi për një gjë. Ai ishte një duel kop në kok dhe aty e lan nervat. Edhe po ti ishte më i zgjuar mund të binte këtu në Tokio ai. Bravo, po. Mund të binte këtu në Tokio dhe dëmtohej ai. Niko, ja, po opinioni juaj për gjykimin. Niko ishte me dronin drejt. Ja, me dron tamam, bëhet do të them bir bomba. Mu vjen keq të për Berishën sepse sapo ka kapesh edhe një kulm në Serie A. Se mund të ndonë 3-4 nesh, ja? Po, është kjo pasojë, nuk është thjesht se komisioni disiplinës, kështu që vjen keq sepse ka ardhur i ka ardhur formën në një rritje, po, me Atalanta. Protagonist në Serie A, në Atalanta, po patjetër. Kështu që nuk duhet ti ndodhe dhe të ekzaltohesh në atë far feje ma unë, dhe ke piko rriti, sepse duket sikur ka një farë akumulimi në Itali, për faktikisht në Itali e i... Po këzon momentin më të mirë, karierës, ka një moment shumë mirë dhe është në kulm, që që më vje kejtë që e nëllë, se kemi dhe neshin e rallës që e kemi në... Provokim nga sulmusi Izraelit, apo ngarkesë emocionale e pa nevojshme, si me ndonë ti? Momente është e pa kuptimt, e pa kuptimt edhe këtu... Që dal prapë ke gjykimin dashi. Ktu është faji komplet i gjyqtarit. Po pse është faji gjyqtarit? Pra janë gjithë metat e huaj italiane para se ta gjykojmë ne kanë gjykuar ato mrapë njëkohësisht. Është faji aty. I njëjti lojtar më duket ishte edhe. I njëjti lojtar edhe tek episodi i parë. Është stimulancë njëri një dhe ke momenti i zonës mrane boni hudhin në pishin siç e gjykojnë dhe gjithë gazetarët e huaj. Pra ishte një stimulant, kështu që ma mërë menë e mund, që ose dhe ishi qik gjyqtar, jo për të përqindin e faktorit fush, edhe për atë
atë kostum që kishin me gjerdhëm për të favorizuar që kishin edhe pjesët e europianit, po ti ishte çik pak njerëzor ti ishte aty, s'kishte nevojë as edhe kokën kokë që ishin. Ti kapet ti. Dakor. Ti largonte të dy sepse nuk kishte aty as për vetë. Dakor, po gjesti i fundit i Berishës ta fal. Jo, nuk do fal. Po ta fal një gjest, po çështje interpretimi ishte, nuk ishte vetë. Jo, to jo, digo qofse për parën, qofse për parën, jo, për penaltinë e parë jam dakor. Po do të pandë të gjojmë, edhe parën do të vërtet. Aty them që interpretim, nuk interpretim, aty ka interpretim. Aty mund të ashtu gjithmonë, kurse ke dyta ska. Yes, nuk mund ska ambiguitet ai. Është kartoni kuq, gjesi sta fal një herë. Nuk kish mangë dot asaj. Orvin, jam dakord kur zihen dy vetë se ka fajin vetëm njëri, kanë të dy. Po të kuqe, të kuqe. Po jo, po nuk u zihej. Ky era me kokë në fund. Përplasje me kokë. Po ky era me kokë në fund. Përplasje ne shikojmë gjithanë këtë gjë. Po pra këtë po themi çka ka ishte pra. Ora ta pashmëndoj, e lan nervat më vonë. E lan nervat, e lan nervat. Mund ta shikojmë edhe si rast që të themi se çfarë si kjo. Po rasti ndërkohë po se ke po e shikojmë ndërkohë. Po shikojmë, ja shikojë. O Niko shikoj vet, goditen me kokë s'ka, s'ta fal njëri. Edhe ka rasti, edhe ka rasti i parë. Edhe ka rasti i parë. Nuk është po na erdhi një top, ne ishim 5 veta doni presioni më ke zëvon. Ato morni top hullën i gur atje. Ke Zahavi, ne ishim 4 vet. Për mua gabimi mbrojtësit i Gjimshit është mbrojtës me eksperiencë, se zakonisht mbrojtësi merr kursin për t'ia zënë rrugën. Bën një gabim që nuk e prek, edhe Dora ishte shumë pasive komplet, vetëm instinkti i saj. Dora ishte mbështetje. Ai stimuloi. Gjyqtari ishte i gabuar sepse normalisht mbrojtësi duhet të shkojë. Duhet të mos i zënë rrugën këtu, por vetëm të shkojë vetëm sa ta vonoj. Ai ishte çështje specifike, moment ishte. Kështu që për mua bën një gabim Gjimshit që nuk i dori nga përpara që ta sa t'ia vononte aksionin. Kontakti mos them s'kishte fare kontakt. Ishin të dy duke përpu. Ai stimuloi në moment që ka zhvon dora, u duket sikur ka përplas dhe kamat vete. Jo kama këtit. Unë se kur jeni në vrapim nuk e çë kuptoj. Për rastin nuk është fall. As penaltis do të ishte vallë. Prandaj themi, shtyrja me ato në Angli dhe në Itali i ke kështu me shtyrja shtyrja me mbështetjen. Dallohet shtyrja me mbështetjen. Shtyrja dënohet me të kuqe kurse mbështetja edhe rrezimi i kontaktit. Ka rasti konkret çka shtyrja? Ai dënohet me dhverë. Mund të hapen aty pse e pemën, si do të thotë. Ja të dy vrapim për mua. Por edhe diçka tjetër tek rasti i Berishës, për të mos u zgjatur më tek kjo pjesë, siç sinjalizoi Ansori veprimin e Berishës, me të drejtë, ashtu duhet të kishte sinjalizuar edhe veprimin e Zahavit, i cili kundërshtoi hapur me duar gjyqtarin për 11 metrashin e pa dhënë sipas tij. Një veprim i pak ishte stimulim kosumu nga Sade. Ato e pa ky, domthonë. Atë e ka falur Zahavi. Jo, Zahavi. Atë e pa gjyqtari. Gjyqtari ishte në ndjekje të aksionit. Meqense dalim tek teza që ka qenë shumë korrekt. Për mua gaboi aty ose duhet të jetë penallti ose duhet të karton të verdh aty për simulim. Ishte po, për simulim po, se ishte ndjekje të aksionit. Jo, o penallti? O penallti ose simulim. Se u kthye ndaj arbitrit. A mendoni se edhe këtu ka një Po jo, ai dikim do toja. Po jo, ai nuk ti je i bindur që ai nuk ka pas në gjë me Shqipërinë. Ai çuosh po burr. Absolutisht. Jo, se nuk ishte kështu edhe me parlamentarin e Zahavit. Shefi Bogdan i gjyqtarëve në FIFA UEFA, kush është? Mos është Kolina? Kolina. Jo, them. Po dëgjoj, dhe prandaj ky prandaj nuk i japin neshje këtij të rëndësishme. Prandaj po them se si kemi panë njëherë. Nuk e kemi panë njëherë si. Ky e prish neshën. E prish neshën. Kemë në prishi punën, ja. Ai ndikoi deri. Më i ashpër me Shqipërinë. Po 10 minuta nuk më don me të kuqe, 10 minuta sa kemi. Kjo gavimet tona. Kjo që tha Lati është e bukur, do. Që Italia ka pa far rreziku. Po jo pa rreziku, vet deklaratat e De Biasit në Itali, në televizionet italiane që ne Do e marrim vend e dytë gjithë. Kjo është e bukur që thotë. Ka një irritim, ka një irritim të. Nuk ishte shumë një irritim. Ato shqiptarët janë nuk janë profesionistë. Ka një irritim të presidentit. Ka një irritim presidentit të Federatës Italiane për. Unë jam i bindur që ne në Izrael do i rrafim. Ne në Izrael do i rrafim sepse ne kur luajmë jashtë luajmë më mirë. Ne në eliminatorët e kampionatit evropian nuk psum as i gol jashtë. 0 gola jashtë. Ne kur jemi para presionit për të fituar, sidomos kur jemi favoritë kështu ja. S'dim. Si jemi rritur kur të rritet Shqipëria nga kjo anë atëherë po. Mund të themi që jemi bër, por nga kjo anë ne sa mund ndikoj kjo humbje në objektivat tona. Kuptohet? Vendi i tretë është objektivi minimal. Ndeshjet janë përpara. Se në konferencat për shtypë Ervini e pa
dolën dhe objektiva për kualifikim. Berisha, po Berisha tha duhet vështirë. Po Berisha është pjesë e kombëtarës dhe zonë. Po to janë fluturime to, doon me. Dakor, po sa mund të ketë ndikuar kjo humbje? Ideja ashtu që ne me këtë humbje, dëgjoj, për mua do të ishte dështim duke parë që ti shkove në European, për mua do ishte dështim mos kapja e vendit tretë. Po kapja e vendit tretë je Normalia kjo është. Se kapja vendi dytë. Keni konstante. Pra, kapja vendi European, këtu kushti ku përpara Italia dhe Spanja, kampion bote. Por mos kapja e vendit tretë për mua është dështim. Se kapja vendi dytë do të thotë ti marrish vendin e Spanjës apo Italisë? Jo, ti marrish pikë Italisë, Spanjës apo jo. Ti kapjen e vendit tretë mund ta arrish akoma. Domethënë mund ta arrish akoma dhe pastaj. Pra jemi në kohë. Po je pa dolush me Izraelin, dolush atje. Po duke marr parasysh që ne mund të fitojmë atje, se rrugë tjetër s'ka. Mund të fitojmë atje, ke Lindenshtein dhe Rafin gjithë, mos është problem. Ke me Maqedoninë shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Atje do jesh don, atje do jesh për atje do jesh për krisën serbi. Ne na u vështirësuam me këtë humin na vështirësuam. Po, dëgjoj, por un jam me atë, përderisa ty të mban ende në kohë matematika për çdo gjë, ti luaj neshët, më ti luaj një nga një. Luaj futboll më. Luaj futboll më, atë din ta bën më mirë. E kupton? Jam profesionist dhe ajo që ma bit Mulat dhe Niko, këto po shkëlqen më në klubet e tyre. Me Musha e po shkëlqen. Po kanë gjendje shumë të mirë. Po shkëlqen. Abrashi se fut. Kto kur vin këtu domun Berisha, po shkëlqen i lem e lem balt ekipin, domun. Mavraj. Kështu që Mavraj formacioni më të mirë të Bundesligës, domun. Kështu që kemi kohë, ti marrin ndeshjet një nga një, luajnë futboll, atë din ta bëjnë më mirë, çdo gjë është e mundshme. Radi kjo humbje besoj se ka vështirësu pak rrugën tonë drejt objektivit. Normalisht, ashtu siç pavarësisht se matematika na lejon absolutisht. Ashtu siç çdo pikë kemi pak realist. Çdo pikë është pluse, çdo pikë e marr është pluse, ashtu edhe kjo është minus. Gjithmonë këtë lloj lëkundje mbi lojtarët do bien, pra do kërkojnë më tepër për ndeshjet jashtë që kanë, ndaç në Izrael kur thjet, po edhe në Itali do mundon të marrin pikë. Po, jam i sigurt që atyre mund t'ia vështirësojmë mirë. Në Itali duhet të marrin pikë. Ato pra ato nëse që nuk janë parashikuar që mund të merret pikë, tash duhet i vënë objektiv vetes. Mundësia është atë që tha edhe Ervini. Mundësia është pse se lojtarët kanë një gjendje shumë të mirë në kampionatin. Ndaj këta dy djem që luajnë me në balaj me Roshi. Me Roshi po. Që gjithmonë në formacionet e javës lojtarët që luajnë në Gjermani, lojtarët që luajnë në Itali. Në Itali. Gjendja e përgjithshme është kanë gjendje, nuk është se ne kërkojmë diçka të pamundur duke pas lojtarë që s'kan gjendje ose lojtarë të vrarë ato që thash që para disa kohësh detyroheshin të fusin lojtarë, mund mos kishin në gjendje maksimale dhe i detyroheshin të fusin. Kurse sot ne kemi grup lojtarësh, kemi mundësi. Niko, si shef objektivin mbas kësaj humbje? Ja kemi vështirësuar vetes rrugën për objektivin pra që ishte vendi i tretë. Po për vendet tret më merr menaxher është pothuajse i hapësh ai lloj vendet, nuk është se është e zaurur me takimet që janë ato takimet të tjera po. Un kam besim ke Debiazi, pavarësisht nga kjo humje se ne do të shkojmë kemi nesër në rradhën e ligë. Do ta mori këtë makinë, do ta mori për kolidim që më merr mend për pak gjëna. Se nuk ka fikë llam ke makinë, ndrohet llamba dhe kaq. Mosta fusim në shimore ti heqim gjithë pjesët, ta ndrojmë dhe shkim blej makinë tre. Kjo makinë është, këto futbollistën. Jam i bindë që në përgjithësi ka qenë shumë racionalia si të njërë. Që ta epa të partiturën, e epë se cilit edhe ja bërë shumë thjesht që ta interpretojë se cili nga futbolistët. Ne pake shumë litarë dhe kemi aktiv. Dhe atje mos t'i shkoj për kundra fjallës Bushit, i cili a i me shpirti shkaj t'i tha, du në fitojmë, s'ka rënë si lujëm vës lujëm. Për ne shenë radhës që kemi një të një, ne duhet lujëm pa tjetë e futbol, që jam i bindë që do të paraqitemi shumë mirë, sepse të gjithë qonët janë punë, edhe po nuk fitum, pak notat euforike që ne pavarësisht se kur nuk thuhet kur ne fituam në Portugali për 1-0 kualifikueset e Europianit, pra pavarësisht se u mundëm këtu, por ne humbasim pikë këtu në një kundërshtari të nivelit ton siç është Izraeli, pavarësisht se kundërshtari direkt dhe pretendojmë tani të marrim pikë në Itali. Mos thoshte edhe të provojmë pak kështu. Jo se është e pamundur, e ritheksoj prap. Jo se është e pamundur. Jo, ne luajtëm në Itali. Por ne luajtëm në Itali, pavarësisht se ishte misione. Nota tepruar optimizmi duket. Ne pam, jo, ne luajtëm në Itali kur luajtëm para i vitit e gjys 2. Luajtëm po luajtëm miqësore. Miqësor, po prap u paraqitëm me shumë të. Jemi Itali, Italia është ekip që ti don
mund t'ia vështirësosh jetën, e kupton? Italia nuk është Spanja. Po, në fund janë llogarit, ne mund t'ia vështirësojmë jetën. Jemi prap pikët që Italia shkon 13. Jemi prap mrena optimizmit. Nëse themi, pra thonim që duhet zemvën e dytë, ta zemvën e dytë duhet i marrim pikë italianit. Kështu që ne jemi prap mrena optimizmit. Pavarësisht nga kjo që e kishim si kundërshtar direkt, duhet ta kishim fituar, nuk diskutohet. Sepse nëse ti merr pikë Italisë, do të thonë ti shkon 7, Italia 11, prap larg është shumë. Po ta rrafi Spanja, do të bëj ca llogari kështu. Ne bëjmë ca llogari, ca fluturime kështu në hapësirë, po. Në natyrën tonë do fitojmë në Izrael. Mos i sa o jemi mundur këtu, do fitojmë në Izrael, jo s'është pa mundur. Monat, dëgjoj. Gjithmonë ne theksojmë. Kjo humbje nuk duhet të na kontarën, duhet të vazhdojmë ta përkrajmë, ta duam me gjithë. Patjetër, patjetër. Po them, por me këmtok ama. Ky është grup shumë i mirë, po. E kupton? Ky është grup shumë i mirë. Absolutisht. Po pse kush e mendonte që ti do shkoje në European me atë grupin e Serbisë, Portugalisë, Danimarkës? Kush e mendonte? Asnjë. Asnjë. Më i lehtë si grup. Ky është kush? Ai ishte i Danimarkë, Portugalisë, Serbi. Më i lehtë se ky që kemi, sepse në fillim kemi objektivin e tretë. Dakor, në fillim. Do të hym një do nësi që kishim parashikuar. Pa. Pra parashikonim që me Liechtensteinin, 6 pik. Pa. Me Macedonin, 4 pik. 4 pik po themi. Po tash na duhen 6. Tash na duhen 6, shkonim 12. Pra ka një rritje presioni. 12. Mendonim 4 pik me Izraelin. Pa. Shkonim 16, duke menduar që këtyre s'do i merë një farë pik, Italisa dhe ishe. Tash i heqim 3 pik që na mori. Nga ngel të marrim atje 3 pikësin. Prap do zbresim një që t'ja marrim italianë që t'arrim aty ke kuotat ku mendojmë që t'jemi. Pa. Pra duke pas parasysh që me Maqedoninë do t'a marrim atë pikë atje. Pra në qofë se do t'i rrim logarive të para. Se dhe kalendarin e kemi më të vështirë gati, si Izraeli. Është ke vedhë malorë. Është mundësia, është farë normalë, po është mundësia. Është sigurisht. Unë thash gjithmonë, thash që do besimin e kam këtu duke pas parasysh gjendin edhe grupin e lojtarëve që kemi. Gjendë grupin e lojtarëve, se po këta janë. Të zbresin një qik nga euforia, Europianin e lam mrapa, hiku Europian, të shi kemi objektiva tjera, e mirat dëshirat gjithë dhe Shqipëria të shkoj, ty në impotror, po ko ka. Atër mbyllim të diskutimin lidhur me kombëtaren, minutat e fundit të këti emisioni, ja kushtojmë pak Superligës, Ervin rifilon Superliga këtë javë, pa llogaritur dhe kupën e Shqipërisë që është në mesjavë, por po ndalimi vetëm të Superliga, pasi minutat i kemi të limituara. Po. Si shikon të utën në këtë kampionat? Mua më vjen mirë që Magani është kthyer në shtëpi, pash ndeshjen e fundit dhe pash në stadium kundër Tiranës, me gjithë se u mund 3-1, më pëlqeu shumë të uta, dhe jam i bindur që dhe kjo pauza dyavore mund ta ketë ndihmuar ekipin. I qelloi shumë mirë, po i qelloi shumë mirë. Po jo vetëm Teutës ama. Gjithaj, po. Gjithaj. Po sidomos Teutës, don, sidomos këtyre ekipeve që janë me probleme. Me probleme. Korabi mori trajnerin Gertagjiun. Mori Gertagjiun, domethën ke Skënderbeu pati një reflektim, le ta them. Një furtun, një krizë, po që konfirmoi Rosinelin dhe i la tre vende, po dhe që Gashi, domethënë Tirana mori jep më shumë kohë Maganit për të përgatitur. Gashi unë kam thënë gjithmonë për mua është super trajner dhe u thash që loja më pëlqeu shumë me Tiranën. Jam i bindur që do bëj punë shumë të mirë sepse ashtu ai ditë punoi dhe unë kam përshtypjen që do Teuta do ngjitet shumë shpejt lart dhe pse jo të pisynoj diçka më lart. Kupat e Europës qoftë nëse nëpërmjet kampionatit do të jetë vështirë sepse janë vërtet katër skuadra në janë shumë përgatitura, por nëpërmjet kupës. Po jam i bindur që qendrimin në kategorinë superiore nuk do ta diskutoj dhe i uroj shumë sukses Maganit edhe Teutës. Ka një shans pse përveç Korabit dhe Laçit që nuk pozon momente të mira, edhe Flamurtari ju hoqën 6 pikë. Po, absolutisht. Dhe e ka aty si rival se Flamurtari po bënte paraqitje të mira javët e fundit. Mori 2 fitore rradhazi ndaj luftëtarit të Skënderbeut. Por kjo sigurisht favorizon Teutën ky rast i pikëve. Lati si shikon Teutën ku dhe rivaliteti në fund është shumë i madh realisht. Teuta është
i njëjti ekip po të thua si që ishte vjet, me ata djemë të ri. Problemi që të uta pati këto oscilacione ishte mungesa e dy lojtarëve në mbrojtje, Rustem Hoxhës që u vra, edhe pati për rikuperimi dhe ky mesfushori ky që është rikthyer nga vjet. Është rikthyer te Teuta? Ishte i dëmtuar në gjuhë, operua dhe është kthyer. Është Luajti, Bruno Dita. Bruno Dita, Dita po. Me kthimin e trajnerit Magani, që është një mjeshtër në kuptimin e asaj, motivimit, motivimit të lojtarëve dhe bëris grupit, shikoj një farë ndryshimi. Pse, se është normale me ndryshimin e trajnerve, u ndryshuan gati po të thuash tre trajner, shkoj njëri hajde tjetri, këto edhe në një shkollë që është me pak veta, në një klasë që është me pak veta, ku ndrohet mësuesi që orientohet nxënësit. Dhe mendoj, duke pas parasysh këtë që ka një përbërje për i djemë shtëri, të ardhu nga, edhe nga ekipi i akademisë, mendoj që Magani do bëj punë mirë. Edhe ndryshimet duken. Pra, dit i api atë frymën, dit i api ato probleme pra që i kam pas munguar ekipit të Utës. Niko, mendon se në merkaton e dimrit të Uta e ka të domosdoshme ndërhyrjen në 3-4 pozicione për të arritur të paktën objektivat minimal, qëndrimi në kategori, diku nga mesi i tabelës. Mendoni se ka domosdoshme për mund të dalë me këtë grup që ka? Po zakonisht të gjitha ekipet si këto që synojnë kajon, si ke pozicioni poshtë, ka që ku jemi të gjitha do më mërmene do marrin pjesë ke mërkato. Aq më keq, skuadrat që kanë qenë çik me probleme poshtë në klasifikim. Si ç'është rasti i Teutës? Kurse përsa i përket se po dalë këtë trajnerin në përgjithësi jam pro trajnerëve shqiptar, se këtu po bëhet shumë lëvizje me ka shumë rotacione me trajnerë të huaj, jam pro këtu janë shumë më profesionistë. Se sa këto të huaj, por Maganin mund të them tash një pilot i mirë. Është një pilot që ai sa e ka të nevojshme blerje. Sa heqin në Vjenë, i jep mirë makinës tonë, po kam besim që edhe ke Vlana është më duket se është ala dora e Maganit. Po firmoi Maganin. Mbas nesër me Tiranën, unë isha aty në konferencën për shtyp që bëri. Po. I konfirmoi që në janar do të ketë 2-3 blerje të uta. Domethënë që ky i do dhe sidomos një është domo një mesfushor. Sidomos një qendërmbrojtës. Po qendërmbrojtës duhet pas parasysh se i ka qenë i vrarë, themi. Është një mbrojtës krau që i duhet se s'bën. Po mesfusha ka pas problem. Është domosdoshmë një ndërhyrje. Në fundjavë vjen Kuksi që kryeson bashkë me Skënderbeun me nga 20 pikë. Ervin, si shikon Teuta Kuksi? Shkurtimisht. Ndeshje vështirë. Ndeshje vështirë, po thash. Vjen një moment mirë për Teutën. Po, me ardhin e Maganit, po, dhe me këtë pauzën dy javore, kam i bindur që ai e ka karikuar në maksimum skuadrën. E mira e Gashit është që është trajner që i merë maksimumin çdo zëritari. Kam përshtypjen që vjen një moment mirë, thash, i uroj për gjithë kampionatin shumë sukses dhe i uroj me shpirt fitore në fundjavë ndaj Kuksit. Lati si shef Kuksin në Durrës, kundërshtar i fortë realisht. Pavarësisht dëshirës tonë për ta fituar. Si e shikoj unë, po e themi çik si me shaka kështu. Një qytet verior me lojtar të vlerë. Pra Kuksi nuk është se është një ekip i dobët, një ekip që i ka dhënë tone. Kampionatit, po, normal. Po Kuksi do vi me mungesa. Do vi mungesën Durrës dhe parë parasysh që nuk është se ka një grup që kemi partë pak të në, se nuk është nuk ka pas një grup të madhë lojtarë që t'i ketë si me thonë luks ndrimin e tyre, që që mendojmë do të përfitojmë nga kjo. Niko? Para që Kuksi me qa shok është një nga kandidatë kërësorë ke këtë treshe parë, fusim dhe Tiranën për kampion. Tështi me dalë kampion është do të me veshët kostumin e kampionit, do fillosh ka këpucët, fillok mi isha kolare, dele kostumi, po mduket se Kuksi këtë vit ka fillu me blek këpucët e kampionit, që gjithë ekip shumë i fort. Me qenë se kanë mungesa në mbrojtjat, menoj që duhet përfitojmë ne,
kemi qenë përgjësi racional, nuk është se kemi, jemi shumë të fort në sulm, po jemi shumë racional në sulm. Jam I bindë që në qovë se do t'i shënojmë ne të paktin, do t'na favorizoj dhe problemë është kjo puna e këtit për opeqet. Më mërë mene, nuk e di, aji... A ishtë problemi të rënjerit, pasaj do t'a zhidi të rënjerit atë? Ate ma shumë për bëjnë mrejqët, nuk do t'a t'ja ullë vlerët, po mënyrën se si shënone, se si vertikalizonë në dy në mes qëndrave në përgjësi ke gjithë mrejtët në bënë habi. Në po t'jemi qikë qëtërngumë në mrejtët, pre mos e lejmë ato 3-4 epsire, se po aty, po thuj si janë levizit standartet të peropeqit. Me që kujdeshme, me pa kujdes. Me që kujdes, kurse në mes fushët, them që dhejemi në ekuilibër me to, se kemi edhe në futbolistë shumë që vërëpojnë shumë mirë në fushë. Ervin, për të mbyllur, si e shikon këtë rrugtim të Skënderbeut, ka pas probleme. Jo vetëm nga Humbja në Vlorë, po ka pas probleme, sidomos ku erdhi kalendari duke u vështirësuar. Pra mori ato ndeshje që mori në fillim, dhe pastaj në ndeshjet që kishe përballë rivalet direkt, do të thoja, i ka humbur thjesht të gjitha. Për ta mbyllur. Jo, gjitha si ka humbur. Ka barazuar me Kuksin në Korç, ka barazuar me Tiranën, ka humbur me... Dijo, ka barazuar me... Ka barazuar me Kuksin në Korç, ndërkohë që pjesën e dytë në zhargonin popullor se që themi nuk donte të hynte goli. Barazim me Partizanin, se ndoli nga... Barazim me Partizanin dhe... Pas ka fitu asë ndeshje. Ku është e vërtet që Partizani ishte shumë më mirë se Skënderbeu. Me Tiranën pësoj dy gola dhe në fund pa... Edhe Skënderbeu, atër ndeshje në Vlorë nuk e mora vesh, sepse ishte një ndeshje shumë e dovet. Është një moment jo, edhe Skënderbeu. Reflektoj shumë presidenti Ardian Takaj, do më të regua gjithë, do në dolem gjithë blof. Bëri mirë që i dha besim sërish Agostinelit? Unë mendoj që jo, po to janë punët e ti. Jo, flasë në këndvështrimin tënë, pavarësisht se pëlqene, ja, koha do të tregoj nëse bëri mirë apo jo. Dëgjoj, mua nuk më pëlqen Agostinelit, sepse për mua, për vendimin tim, Skënderbeu është ende ekipi më i mirë në Shqipëri, është skuadra për të mundur, është grupi më i mirë, dhe ai italiani përveç se pjesës dytë me Kuksin, me Teutën, pjesën e dytë, nuk ka prodhuar lojë, domthonë, kampionati është i gjatë. Ta shikojmë, janë lënë tre ndeshje në dispozicion. Ta vendosur. Ne të gjithë dolëm bllof. Por unë jam... Për që farë dolëm bllof? Jo, të gjithë mendojnë që do të ta ishte Agustinelin. A, në basë humbjes në Vlorë? Po. Dhe unë jam me Nikon edhe ka trajner shumë të mirë Shqipëria. Shumë të mirë. Edhe në qarkullim. Edhe në qarkullim. Edhe të lirë. Po, pikërisht pra. Të lirë, dojnë që s'janë zënë. Në këtë kuptim. Po dhe të lirë dhe nga ana financiare. Shumë më të lirë se tjerë. Edhe profesionista. Edhe profesionista. Që mund që është një, dojnë, thash, është një moment jo i Skënderbeut, por që kam përshtypjen, i ka bërë shumë mirë dhe ati kjo. Unë pash në rrjetet sociale një foto të gjithë futbolistëve me trajnerin, mungon dhe presidenti, po ishin komplet gjithë lojtarët me trajnerin, kishin për një tavernë, do me thënë, ku kishin ndarë zbashku një drejtë, dhe pra është kam përshtypjen që është forcuar shumë grupi, do tjetë një kampionat i gjatë, i bukur, sepse është dhe Tirana 3 pikë largë Krejut, një kampionat i gjatë, i bukur, dhe të thashë dhe njerë, si Dursak uroj të shikoj të utën së më lartë. Faleminderit. Ladi, do shtonit... Unë kisha ke problemi Korçës. Për mua është... Korça është një nga klubet më moderne për momentin. Dhe është e drejta e që thanë nda që vinin nda që Niko. Unë e kam thënë trajnerët shqiptarë janë shumë mirë. Në qofë se atyre du të ipet ajo mështetje, jo financiare, nuk e kam ke financiare, po mështetje në zjedhin e lojtare, pra në blenë e lojtare, pra një farë fondi për blenë lojtare ku duan, mendoj që bëjnë më tepër se të gjithë ta trajnerët e huaj që ka narë sot për sot në Shqipëri. Unë i vlerësoj trajnerët shqiptarë. Atë pun që bëri Mireli ke Korça, atë pun që përbën Starova ke Partizani. Është një pun e pëlqyrë, kështu që nuk e di pse. Pse janë një grupë trajnerësh, pa i zënë me emrat e shi, që thash, po të qese i lije dore lirë, po qese do kënë atë luksin që i kanë këta trajnerët e huaj,
mendoj që japin. Janë dhe preferenca presidentësh këtu që ndoshta ato janë probleme të tjera. Këshilltarët e tjerë të tjerë që kanë tendencë të marrin trajnerët tuaj. Ajo është pse nuk ka pse Korça të jetë në këtë gjendje. Nat grup, se kjo është edhe më rëndësishme, ka grupin cilësor. Është një nga klubet më që tani për tani funksionon më rregull. Nuk ishte bër kurva kjo që trinte Skënderbeu 5 ndeshje pa fituar. Po të marrim atë humbjen me Apolonin ku? Po, në ku, po. Atëherë unë ju falenderoj për bisedën në studio. Të nderuar miq, këtu jemi në fund të këtij emisioni. Unë do të falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Ervin Baku, faleminderit që ishit sonte në studio. Kënaqësi. Faleminderit Vladimir Ajazi që ishit sonte në studio. Faleminderit juve. Ishte dhe besoj dhe keni përmbushur dhe një dëshirë të publikut dursak me praninë tuaj. Faleminderit Niko që ishit sonte në studio. Unë ju falenderoj edhe njëherë për praninë në studio. Të nderuar miq, ju falenderoj edhe ju që na keni ndjekur. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës, por deri atëherë miropafshim.